Gara ciklistike Trofeu Korça mbylli ditën e parë me dy etapa të itinerarit Pogradec Korç. 11 ekipe me 44 ciklist nisën nga Rimi në këtë ditë në kategoritë kadet dhe elit junior. Pandemia koronavirus dhe izolimi kushtëzoi disi stërvitjen e ciklistëve, por përsëri ata ja kanë dalë të sjellin një gar të bukur. Kësë kënaqësi e veçantë jeshtë në Korç. Korça është një qytet shumë mikpritës, është një qytet i artit dhe i sportit, është një qytet që ka dhënë shumë kulturë. Dhe mendojmë që dhe kampionati kombëtar ta zhvillojmë në Korç 21 kujt deri në 23. Ishin ciklistët e kategorisë kadet, ata që u nisën të parë në drejtim të Korçës në një garë prej 40 kilometrash, ndërkohë që junior dhe elita përshkuan një distancë prej 80 kilometrash, duke shkuar deri në Bilisht dhe më pas mbërritja u bën në Korç. Ishte pikërisht skuadra e vllaznisë ajo që shkëlqeu në këtë ditë të parë të turneut. Në kategorinë elit, Bruno Kola fitoi etapën me kohën 2 orë 1 minuta dhe pas tij janë renditur Olsi Velia i Tiranës dhe Gjergj Zefi i Vllaznisë. Ishte emocion, pasi sot ishte gara parë e vitit. A kanë pak e çuditshëm këtë vit, sepse i filloi me vënesë puna pandemisë. Se vitin nuk është më apo fort me rregull, por u shtuam me kur e kuptuam se kemi garën dhe në ndimin e ekipit, me qëtlisa që kena në ekip, Marcello Kola, Besir Banushi dhe Gjergj Zefi, arritme që me dalë dhe në parë si ekip në së njëve. Edhe në kategorinë e kadetve, Vllaznia u shfaq dominuese teksa pushtoi podiumin me Servet Kastrati në vendin e parë, i ndjekur nga Mateo Bala dhe Serges Meti. Para shkoj shumë mirë, kryen detyrat tona dhe dole me sukses. Ishte pak e lodhshme, por kënaqësi e madhe, pasi erdhëm të Shkputër bashkë me sportistin e Vllaznisë tjetër, dhe ishte një emocion. Në ditën e dytë, ciklistët e kategorive kadet dhe elit do të përshkojnë një etapë 110 km të gjatë, në fund të së cilës do të përcaktohen dhe fituesit e këtij evenimenti.